اون کم بسیار دنیا خوش بگیم کدام؟ Molto. Compressione te mia adesso. No, non mi sentite. Ah, adesso per. Come discutime tu son zvukluar. Pa. Grazie. Ma schi më rap. Ne diskutojmë me meritonin. Nu kam dyshimet e ty. Jesh shumë mirë ki se tani me diskutojmë me vetë vetë se s'ka vlerë pesha e diskutimit. Me sa mund vetë është një muhabet. Meriton ti e di që kam besim tek ti dhe nuk e diskutoj fare këtë pjesë. As mos e diskutoj këtë. Me punuar sepse njerëzit përfitojnë për prej këtij muhabeti. E di. Çata, çata. Çajo. Është shumë i ndjenjtur dhe mund të. Dikush tjetër vjen këtu shtem thema. Okej. Bravo. Qëse bravo. Po këtë janë çfarë do të thonte. Kaç. Shiko. Nuk është tek gjëja. Para 9 viteve, është tek personi dhe lloji personi që është. Vëza, po ti li... A ki nuk e ti më morë me të? Jo. E? Por, ti e ti shumë mirë që edhe kur kam pas të drejt, nga mënyra si janë rrotullu situatet e kam pa një herat të dere në tjo. Kam hik fishek. Mhm. Unë vetë në karakter kam qef që kur gjërat janë serioze, jo loj si që futa herë në parë. Edhe një jetë, kur situatat janë serioze dhe që mund më përzjen ditën, ti parëndaloj. Ose ti... Po, e kjo më mush gabe? No. Po. Sepse rikujtohu që të thash para 5 fjalive që është te personi. Se je në një vënd që jo të gjithë njerëzit janë me mua dhe nëse kam të drejtë. Po më një në kush për të ti që komendojnë? Jo person. Po le të jene, po... O, sore... Nista, me ndoj që... Ski nevoj më marrë me atë punë të eqë. E me ndoj që... Ju s'preferoni me gëzumin e? A, ne, për momentin e kemi pak privat gëzimin, pasaj do t'ju bashkohemi ju. Për prej se meritonin? Ju. King Kong. I madhje. Sonde këna full ma shumë. Pe, ke i thëmë të sjali. Shiko, jo, nese, të shi ti s'folja ty, po folët me ngjarje. E, e? A i ishte për gjitha. A i kalon dhe zdo situatë. Nuk shqetësohën, s'te mos, të një që. Si jep koje, më zip njerë dhe qa me full, edhe më zbën panik. Qetë, që do që ndodhë mirë se vijan, që të jena për ndryshë, s'kam kur gjë këndër teje, asë kur gjë këndër të kalium, asë kur gjë këndër ati që unë, të zhalla këtu kalion, sa më mirë. Se më provokon, më naj pik, më zë përzi. Po më së hen, ku jam unë aty, në përthej ratë njerëzve. Që do me thonë, të të ledion e qka, të të egla, diqka, bababa, më njëma të të zdumi një këto. Okej. Ke posë që ke posë respekt, valaj, së kom kur gjë këndër. Po, nuk e kam, në, mos para dësot kur, nuk do më shikosh në si moment që të fësë dzidza. Po, së kur. Për mu është i përgjë. Kur, më shikë nëse kur. Asi herë. Asi herë, kur. Marej. No, jemi shumë jo, jo valoj. Asi herë nuk e kemi komunikim të mirë. Po veç e po sot që ke shumë...